Republikës Kosovës. Mendoj që kjo është standardi që i duhet me vendos, kjo është standardi dhe kjo na ushton gjithmonë që askush nuk është mbi Kushtetutën e Republikës Kosovës, prandaj ne insistojmë që kodi civil të përditësohet dhe të përafrohet në frymën që e ka Kushtetuta e Republikës Kosovës. Ne tashmë kemi dërguar letrat, ne kemi dërguar edhe rekomandimet me çka ne po kërkojmë konkretisht. Po si ishin e këtë konferencën e liderve të komiteteve fetare në Kosovë, pak qaste më parë të përfunduar, të cilët dolën dhe me një deklaratë të përbashkët, ku bëjnë thirrje që një gjë e tillë të mos bëhet e mundur në Kosovë në aspekt juridik? Kosova tashmë e ka zgjedhur rrugën e saj, ne jemi shtet laik, kushtetuta na e jep të drejtën çdo njëri prej neve me vëshpet, dhe mu më bo shumë qefi, kur sot i pashtë të bashku, për shpesoj që edhe në të ardhë nuk kena mi po të bashku, po për kauzat të vërteta. Dhe me thonë për kauzat cilat me të vërtet prekin dignitet me qytetarët, dhe jo për kauzat cilat sigurojnë një mërshenje dhe parazi për gjithë qytetarët. Me thonë drejtën, e mira është që kushtetuta tashmë për kundër që na jep lirin me vendos, po ashtu na jep edhe disa sancione, rregullat të mira të jetuar në Kosovë nuk duhet të na është të përcaktuar që nuk bazohet në libra fetar, por me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Po mendon se kjo do të ketë presion te deputetët, kjo thirrje, kjo konferencë, këti formati me gjitha komunitetet brenda? Mos të arrojmë, një pashtu jemi të folë edhe për një komunitet tjetër, votus pashtu janë edhe personat LGBTI, taksa pagus të këti shtedi janë pashtu edhe personat LGBTI, deputet nesër dhe gjatësaj periude se janë duke punuar në kodin se vetë pashtu edhe komisionet, duhet ta kemë parasysh që ligjet në Kosovë bëhen mirë që me fund siguri dhe gjithë përfshirje të gjithëve. Unë shpresoj shumë që kjo nuk do të përthet në hezitim nga ana deputetëve, në sigurinë një siguri për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Aty janë për shkak që na përfasojnë të gjithë neve, me partive të ndryshme, prandaj unë shpresoj që kjo konferencë sotit me të vërtet nuk do të ketë ndonjë ndikim sepse s'duhet të ketë. Po derisa ju po flisni, është dhe qëndrimi i parë zyrtar i një deputeti të Parlamentit të Kosovës, është Duda Bajle, që ka bërë të ditur se vota e saj ndaj këtij ndryshimi në kodin civil që përmban dhe lejimin e martesave të gjinisë së njëjtë do të jetë kundër. Pra del vota e parë publike dhe është kundër e paralajmëruar qyrësit për ditën e nesërme. Pra kjo është dhe vota e parë publike derisa ka shkruar dhe argumentimin e saj sepse mendon se duhet të votohet kundër. Është për këtë ardhje që ne sot jemi të diskutu dhe sot e kemi një reagim të tillë publik nga kryetarja Komisionit për Drejtat e Njeriut, sepse neve tashmë nuk për zonja në Bala nuk jemi të fuaj për një deputet të thjeshtë të Parlamentit të Kosovës, ajo është po ashtu kryetarja Komisionit për Drejtat e Njeriut. Dhe si sot normalisht duhet dhe Bala është dashme dalë dhe me deklararu pro, dhe që ose me të vërtet e ndjen punën cilën është të bo dhe për shka thire, ta? Prandaj është për keqardhe, po një kosisht për faqe dhe njerë ignorancën, se se shumicat me sa posha pak dhe për rastin konkret, nuk e ka të qartë për qka nesër të votuat. Duhet dhe Bala me sa posha nuk e din që realisht martesa nuk është futu në kodin si vetë. Kjo nga dregon edhe jarë që fatkesisht pun përshkojnë mirë një matë mirë të mëndshme, me disa deputet që veç e shojnë duarë dhe nuk e ka një temë për shkajnë të vëtu. Po, nëse gjithka regulohet me kodin civil, pastaj edhe me ligjet që duhet të përpunohen për të arritur gjithë,